ngjarjes në Konispol, ku brenda një familje janë shënuar dy viktima. Dyshohet paraprakisht se bashkëshorti ka vrarë gruan dhe më pas djali ka hedhur nga shkallët e atin duke e lënë të vdekur. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi gazetarin ton Rigel Smalile, i cili do të na njohë edhe me informacionet dhe detajet e fundit. Rigel, të përshëndes, çfarë detaje kemi mbi këtë ngjarje? Kolo Shaljan, në fakt, rëndes kritje të që të temi një vërshim zhjitatë të farë ka ndodhë në Konispol në gjesën e sotë, dhe para praktisht në ndodhët që një konflikt në familje ka degeneruar në përdorimin e armës e kofë nga bashkëshorti Hussein Islame, i cili ka vrarë gruan e tij, Shane Islame, dhe më pas pastaj është shtyrë nga shkallë nga djali i tyre Klementin Islame dhe ka humbur edhe vetjetën. Gjatë 19-vjeçarit mendohet që ka fatin një bërba ka asë në gruan të ndushka edhe të shka të motive, si pas të nëkis motive, nuk të shte janë dhe zbardu 100%, të kemi të bëjnë me një tri bërba familje. Sa si alishtë në tjetë, Këto janë edhe pamjet nga vendi i ngjarjes, por Rigel, të ndjekim. Kemi një problem teknik me sa duket, jemi në lidhje të drejt për drejt, ndërkohë që ndrojmë me pamjet nga vendi i ngjarjes në Konispol, ku ka ndodhur pra një krimi dyfisht, ku djali ka vrarë, besohet pra, ka një ndryshim totalisht të versionit të ngjarjes. Rigels, po, kemi një problem teknik dhe nuk të dëgjojmë mirë, do të lidhemi në edicionet të tjera ndoshta për të mësuar më shumë mbi këtë ngjarje të rëndë dhe për të mësuar edhe informacionet më të fundit. Të falenderoj për lidhjen sot. Të dashur teleshikues, me këtë informacion